Sigurisht që i kemi ruajtur traditat shqiptare, duke filluar që nga bakllavaja, pastrimi i shtëpisë, gjeli detit me përsheshin, edhe zakonet të tjera që kemi fituar këtu në Itali, janë gatimi i thierzave, që këtu mendohet që sjellin fat, edhe të veshin diçka të kuqe për atë natë, që është simboli prosperitetit. Unë shikoj që ti vazhdon edhe e mban veshur ndërkohë diçka të kuqe, po nga informacionet e mia di që ti je me origjinë nga Korça, ato petat në Itali i bën vetë apo e blen baklavan të gatshme? Jo, jo, i bëj vetë, unë i bëj vetë, e kam bërë baklavan vetë, shu që... E ke ruajtur traditën, do më thënë? Po, pa tjetër, pa tjetër. A i hapni edhe në Itali petat në për krevate, në për divane? Në për krevate, jo, po, i kam apur dhe i kam tharë të fura e sobës. Qëfar nuk duhet ti mungoj trujezës natët të ndërrimit të viteve, po si që thash edhe ditve të tira, ne nuk festojmë vetëm 31-shin, 1-shin, 2-shin, 3-shin, edhe me radhë? Gjithmonë, unë besoj një ushqimi mirë edhe sa më shumë harmoni. Edhe një pyetje, shikoj në sfond edhe pemën e vitit të ri, edhe sa ditë duhet të mbajtur si pas zakonit? Në Itali e mbajmë deri në datën 6. Pra le themi këtë e ndjek nga tradita italiane. Po, e ndjekim nga tradita italiane, e vendosim në datën 8, edhe eqim në datën 8 djetor dhe eqim në datën 6 janar. Diçka për të cilën të merë mali nga Shqipëria, nga festimet në Shqipëria, është kaq entuziaste atmosfera dhe në Itali? Këtu jo aq, nuk e ndjejmë aq, po ne mundohemi midis nesh që të krijojmë atë atmosferën, a mungon shumë, edhe diçka që më mungon njashmas të janë familjarët.